Në gjitha e që e the, ishte sakt. E kjo është lajmë. E ka qëllu për ertë parë. Si. Kom qeni bindon në këtë cendë, por që e shojmë në seancë stërvitore, sonte. Në Elitiad, si me lujtë me fëmi, mi pas vilëtore të Real Madrid në minutë 60, a të ndërprejmë lojnë edhe të shkojmë të shpia, garantë kishën thunë po. Bini, a kona jurem? Maj madhë në histori. A tjetër, nga zemra, andinit, sidomos që e ka qëllu për ertë parë si vjetë. Ja, ja, s'është për ertë parë, se edhe për Interin, se për Milanën ma keni favorizu, javën e kalume, Milanën. Edhe për Interin e kena qëllu, e kemi materialin. E kemi edhe ato hëllëshoja. E kemi, po. Edhe për Interin. Andini të rime nga zemë, mirë po, jo. Fozi Guardiolës. Edhe ti fozë të matë, si ti s'ka ti fozë, Andini. A vazhdoj atë që ishe duke të tënë për... Ma vajle, këto po të kalëzën që tradita, s'po ta vetë, më kërkush e që. Guardiola është vetë tradita. Këto e të regoj edhe sote. Kur ta fiton të njerë është ligën e kampionëve, është vetë futbolit. Po, një titulli Guardiolës është Sokret bashkë që i ka. Për ty, për futbolit. Për futbolit. 1-2-3, që atëherë është, që atëherë barazot me Zidane, me të latësin tjetër. Të kuptoj se sonte me të vërtet jeni shëtit mirë në përparku në quaj të redit. Këtë drejt, pa i të vëmë plëtsi. 90 minuta. Por, kur ta fiton 3 herë... Nuk ka qeni tortur futbolistike. E pa parë ndo njerë në futbol, veç një herë e këm pa. Edhe ato apet Guardiola e o patë bo. 2010 në Mourinho-n. Ju kujtohet 5-0 në Ocamp. Qaj Mourinho e ka rënë ovin edhe e ka shkarku Guardiola, në të kujtohet. Ska gajle për ato, po me futbol jo. Me futbol. Me trofej. Me trofej. Në këtë mënyrë do të me fitu kupën. Me 100 pikë ja ka fitu Lajnë. Sepse kupën... Me 121 gola atje. Kupën e ka fitu edhe Mourinho që ka fitu me Interin. Këtë dim, e kemi po. Aja ka ngrit trofeun... Antifutbol. Sko gajle. E ka ngrit edhe këj moti. Nuk ka këtu... Sko rëndësi kupa, thash. Me mes. Këj e fitoj se fitoj, këj është... Me këta lojtar. Por. Cilin dush trajner, pëso probleme më rëndë. Se Real Madrid i dhe që fa lojtar, ko? Ka 5 herë me sa të fitu ligën e kampionve. 5 herë kam fitu ligën e kampionve, edhe? Me sa të reshë. Po, perfekt ekip është ajo. Ska motiv, ma. Që ska motiv? Ska motiv, ma. Se po shkon gjithë finale, ma. Sa herë me fitu Benzema? Ja, dikur të shkon pro lëtë mashë. Pak ma herë të thaj Reali gjithë mund duhet me hi me fitu. Po, po, para 3 minutave. Kështu që më stuj ska motiv. Disa lojtarë s'kan. Disa jenë konsumua, po kupton. Për me ndërhy pak të me full me fakte. Po, të kuptoj. 16 ishte. 124 me 13 ishte. Po, e vërtet.